Që ajo është faktike, nëse fakti është diskriminus, fakti është i gjë që o është ose është. Dhe ai ka thënë diçka që është e vërtet, pra nga 26.000 qytetarë. Mi, a nuk na bën me turp e kam fjalën, pra, diskriminuese në këtë kuptim që a nuk na bën të ndihemi keq. Ajo që nuk mendoj është që nuk na bën krenar, këtë kam të sigurt që nuk na bën krenar, por këtë mund ta debatojmë sa të duash. Dhe gjithmonë ka më shumë se një arsye, është gjëja më e thjeshtë që ne themi sot arsye e gjetëm arsye. Ne dirama, më njëherë mbaroj, është shumë e thjeshtë për ta thënë. Jashtëzakonisht e vështirë për të argumentuar. Dhe, po kush është zoti Krashi? Shiko, ka shumë arsye, ka një kombinacion arsye. Kush është në kryet arsyer? Unë e thash. Menaxheri. Po menaxheri tani. Apo ai që duhet t'japi zgjidhjen. Besi, më pyete, më prit përgjigjen lutem, sepse ne vim nga Britania e Madhe që e presim nga tjetër. U larguam nga Merri në 90-ën. Pra, është e njëjta karikaturë me gomone. Mos ta bëjmë tani sigur po ndodh, si thua, ku diun. Po shkojnë si krush. Do, mos, edhe të kalujem në ekstreme tia ku bisedat marrin një formë, do më thonë mitit anteske, është qik e rëzikshme. Përgjësi, qeveria, shteti duhet marrë. Duhet marrë, okay. Jemi një vënd kandidat për të integruar në Evropë. Dhe është te për e rëndë, do më thonë, që të jetojmë në një, të futim në këto lisa, se unë jetoj nuk e di situatën dhe ju digjoj me respekt dhe ju besoj absolutisht. Unë e di mirë situatën në Belgjike dhe paka shumë në Evropë. Edhe nuk është kaq e vërtet, do më thonë që pamërësisht biznese e lokale që ne mund të bëjmë, po së tregon fare që janë të integruar. Janë lokale ku pije të shashë, janë lokale shumë mirë, shumë herë, të ndershme si lokale, absolutisht e vërtet, po ku frekuenton shumë nga shqiptarët në masivitet dhe ku mbasin kohë duke bërë, thashe theme gjëra. Pra, këto janë biznese, se diskutohet, por nuk thonë asgjë, jam shumë dakord me mërtirin.